Kthehemi drejt për së drejti në rubrikën Opinion. Në studio kemi redaktorin e Gazetës Shqiptare, Erl Muratin. Përshëndetje, Erl, mirëse. Përshëndetje, kënaqësi. Le ta nisim komentin nga mazhoranca këtë herë për të kaluar pastaj tek opozita. Kryeministri Rama ka në orën 18 një mbledhje me drejtuesit politik të qarqeve, duket se aty do të ketë ose vijon një analizë e zgjedhjeve të kaluara me siguri me syt tek sfidat e të ardhmes. Të pyetje që kemi përsëritur, çfarë mendonin si do të pozicionohet mazhoranca ndaj publikut tani që ka pushtetin e plot pra në parlament, ka sfidën e zgjedhjeve lokale në 2023-shin, por ka dhe sfidën e kalimit të këtyre vështirësive me krizën energjetike, pandemia akoma në përkëmb, çka do të reflektohet tek buxheti, për cilin ka që tani debate në lidhje me lekët për koncesione të tjera si këto. Premtimi që do jepen shpit, si e shikoni, ku do të bazohet më shumë mazhoranca në 1-2 vitet e ardhshme? Sigurisht ne kemi patur rast ta bisedojmë më herë këtë çështje. Unë besoj që qeveria Rama 3 është një qeveri e vazhdimësisë, kemi thënë pra më herët që qoftë nga pikpamja e përmbajtjes dhe qoftë nga pikpamja e përbërjes, ne nuk shohim një ndryshim madhor, themelor në qeverinë Rama 3 në krahasim me qeverinë Rama 2. Pra, përveç disa ndryshime pra që kanë ndodhur në këtë pikë, nuk duket të ketë një ndryshim të prioriteteve. Sigurisht që është thënë edhe stërthënë që tërmeti nëntorit 2019 dhe pandemia në vazhdim nuk e kanë lehtësuar gjërat, madje i kanë vështirësuar në tërësi. Patjetër që ekonomia është prekur, ekonomia kombëtare, por edhe ekonomia rajonale dhe globale. Dihet që në epokën e globalizimit ekonomitë janë të lidhura me njëra tjetrën, qarkullimi i paras gjithashtu, dhe sigurisht që kjo nuk mund të lindë pa prekur edhe Shqipërinë. Sigurisht që jemi në një situatë që të paktën nëse dëgjojmë gjuhën e kryeministrit, ne ende nuk e kemi prekur, po themi kulmin e krizës ose të problemit ekonomiko-financiar në vend. Ju e mbani mend që pak ditë më parë ose pak javë më parë kryeministri Rama foli për një bombë të tretë në thojza, pra pas tërmetit të pandemisë, foli për krizën energjetike, e cila ende nuk është aq e prekshme për qoftë për në aspektin e furnizimit me energji elektrike, i cili në përgjithësi nuk ka munguar, qoftë edhe në aspektin financiar, duket pakën për momentin që nuk kemi një rritje të çmimeve. Pra ai meraku ose alarmi kaq i madh i kryeministit dhe i qeverisë, të paktën deri tani nuk është verifikuar, nuk e di se si do të vazhdojë në të ardhmen. Në fakt unë kam ndjekur në vëmendje jo thjesht kryeministri Rama, por edhe liderë të tjerë të paktën në rajon, për shembull kryeministri Zoran Zaev ka bërë pak a shumë të njëjtin paralajmërim ndaj qytetarëve të tij në Maqedoninë e Veriut. Pra unë nuk e di nëse kryeministrat e rajonit ose kryetarët e shteteve dinë diçka më tepër dhe sigurisht kanë ekspertizë më të kualifikuar se ne dhe mendojnë që kjo çështje mund të agravohet, pra mund të përshkallëzohet, por sigurisht që rritja e çmimeve në tërësi, pra hiq energjinë elektrike, por rritja e çmimeve në tërësi, unë besoj që po verifikohet. Pra në përgjithësi besoj që ka një ngërç i cili uroj të jetë momental me qarkullimin e paras. Ne shohim këtë që tek rritja e çmimit të karburanteve, të cilin ne kemi diskutuar më herët në studion tuaj, i cili impakton më pas të gjithë ekonominë. Kjo nuk ndodh vetëm në Shqipëri, ka ndodhur dhe në rajon. Problemi është se sa të përgatitur jemi ne për të përballuar këtë vështirësi, po themi, që vjen nga rritja e çmimeve, çmimit të energjisë dhe rritja e çmimeve të karburanteve në tërësi. Unë besoj që e keqja ende nuk ka ardhur. Pra po dëgjosh, po themi, alarmin që dha pak javë më parë kryeministri Rama, besoj që e keqja ende nuk ka ardhur. Megjithatë, nëse një lajm të mirë në gjithë këtë histori, është premtimi që të paktën na është dhënë publikisht që për familjarët dhe për bizneset e vogla çmimi i energjisë nuk do të rritet. Pastaj sigurisht nëse do ketë rritje të çmimit të energjisë elektrike për bizneset e mëdha, patjetër që do të impaktojë në ekonomi, por fatkeqësisht besoj që në këtë pikë keqja ende nuk ka ardhur dhe rritja e çmimeve në tërësi mund të vazhdojë edhe gjatë muajve të ardhshëm, gjithmonë referuar ekspertëve financiar ekonomik që kemi dëgjuar deri tani. Nga qeveria do doja të kalonim edhe tek opozita, tek ajo çfarë po ndodh brenda kampit opozitar, duket se Zoti Berisha ka deklaruar se do të kandidojë për kryetar të Partisë Demokratike, duket se foltoreve po vjen fundi.
Si e shi? Në fakt, nëse ka një njeri që mund të dalë përballë në një farë mënyrë Lulzim Bashës në situatën në cilën Partia Demokratike dhe opozita në tërësi ndodhet, ai është Sali Berisha. Pra shumë e vështirë për një figurë të tretë, ne kemi analizuar më herët që të paktën për momentin duket që nuk ka një figurë të tretë mbi palët ose një, po themi, një individ, një personalitet politik brenda opozitës i cili do të mund të bashkonte këto dy rryma. Pra Berisha Basha, për t'i lidhur, pra për të mos shkaktuar atë çarjen përfundimtare finale të Partisë Demokratike. I vetëm njeri në një farë mënyrë që mund t'i bëj kundërpeshë Lulzim Bashës është Sali Berisha. Kjo në pikpamjen politike është një lëvizje e zgjuar, sepse nëse Sali Berisha do të kishte deleguar një të tretë, po themi, një person tjetër i cili do të rivalizonte, po themi, ose do të binte ndesh Lulzim Bashës, atëherë sigurisht besueshmëria e gjithë kësaj lëvizje do të ishte paragjykuar, sepse edhe për faktin që ky individ do të ishte në një farë mënyrë i pompuar dhe i sponsorizuar nga Berisha, por do të perceptohej si një kukull e kryetarit të foltores, po e quaj kështu, që është Sali Berisha. Pra, kjo është në një pikpamje është një lëvizje pothuajse e ndershme, do thoya, një njeri që ka qenë në krye të Partisë Demokratike, një politikan i vjetër, i cili synon të vijë sërish në krye të kësaj partie për arsyet e tij. Rasti ka koinciduar që Partia Demokratike është për mandatin e tretë në opozitë dhe sigurisht, po themi, kritikat që ka artikuluar gjatë javëve të fundit, muajve të fundit Sali Berisha, për qenë sinqert kanë ngjitur tek antarësia, tek militantët e Partisë Demokratike. Fjala vjen ndryshe do të ishte një situatë nëse Partia Demokratike do të ishte në pushtet, sigurisht kritikat e Berishës për Bashën do të kishin një impakt më të vogël tek antarësia e Partisë Demokratike. Pra pavarësisht se Berisha e nisi këtë proces që quhet foltore për interesin e tij, pra në momentin që Basha vendosi ta përjashtoi nga grupi parlamentar, ka qelluar, ka rastisur që demokratët janë mjaft pak kënaqur për shkak se Partia Demokratike për herë të parë vazhdon të qëndrojë në një mandat të tretë në opozitë. Pra, në një farë mënyrë ka ndodhur stuhia perfekte për Lulzim Bashën dhe sigurisht që kjo krizë ose kjo përçarje parashikohet që të jetë gjatë dhe nuk besoj që mbyllja e saj do të jetë pra në fund të foltores. Paktën nëse i besojmë Berishës dhe mbështetësve të tij, firmat për mbledhjet e Këshillit Kombëtar janë marrë, pra janë grumbulluar. Unë besoj që do të ndodhë një paradoks, një situatë e çuditshme brenda Partisë Demokratike dhe opozitës, pra parashikoj që do të mblidhet Këshilli Kombëtar, sepse sigurisht Berisha dhe mbështetësit e tij kanë arritur të marrin këto firma, por besoj që do të gjendet një artific, po themi, juridik ose tekniko-administrativ dhe PD-ja zyrtare, pra Basha dhe leadershipi i Partisë Demokratike nuk do ta njohë mbledhjen e Këshillit Kombëtar. Sigurisht që i takon demokratëve për të vendosur për fatin e partisë tyre politike. Është ende herët, e kam thënë më herët në studion tuaj, është ende herët për të kuptuar se kush është ai që në të vërtetë kontrollon bazën ose militantët ose antarësinë e Partisë Demokratike, pra Basha ose Berisha. Duket që kemi një çarje vertikale, madje është një situatë që po themi, ka një situatë antagoniste më shumë se mes Berishës dhe Bashës vetë, mes mbështetësve të tyre, të cilët kanë filluar jo thjesht në rrjetet sociale, por edhe në terren një përballje të ashpër. Unë besoj që kjo do të jetë një krizë gjatë e cila do të transportohet edhe vitin tjetër. Por nga ana tjetër mendoj që koha punon në favor të Bashës dhe nëse Berisha synon të marrë vërtet drejtimin e Partisë Demokratike dhe ta fusë Partinë Demokratike pra në një holli sipas idez, vizionit ose interesit të tij, ai duhet ta bëjë këtë shpejt. Pra unë besoj që me kalimin e kohës, foltore nuk mund zgjas pa fund. Ka burime sinjale kur do ketë një lëvizje formale? Nga informacionet paraprake që janë dhënë është që Këshilli Kombëtar, pra siç e dini, parashikohet të mbledhet brenda këtij viti. Pra ndoshta do të ketë, po themi, një mbledhje në datën 8 dhjetor, e cila është një datë simbolike për Partinë Demokratike. Po kështu ne dimë që ish kryeministri Berisha ka paralajmëruar protesta të ashpra kundër në qeverisë dhe kryeministit Rama. Pra sigurisht është një situatë interesante brenda të kampit të Partisë Demokratike, por njëkohësisht është edhe një situatë e pasigurt, pra është një situatë e paqartë. Nuk mund të flasim për dikë që është, po themi, dukshëm më i fortë se tjetri. Dukshëm kemi një situatë paqartë mes dy kampeve, edhe sepse një pjesë e mirë e militantëve të Partisë Demokratike duket që janë arrestuar pro Berishës. Pra pavarësisht se pak javë më parë, pak muaj më parë, Lulzim Basha u rizgjodh kryetari i Partisë Demokratike me 80% të votave, besoj që është e dukshme që nëse do të ndodhte sërish një votim i tij,
i tillë, Basha nuk do të merrte sërish 80% të votave të antarësisë, por diçka ose shumë më pak. Po, unë do të rikthesh edhe një herë sfidave të qeverisë Rama 3 për ta përfunduar, se natëror që është shumë interesante që po ndodh brenda Partisë Demokratike, po ti e përmendën në fakt të keqen, pra kjo e keqe që po na shfaqet. Fushata elektorale, pra kërkimi mandatit tret nga Rama ishte me një farë premtime, me idenë që ne u penguam nga dytë këshia të mëdhaja dhe tani në mandatin e tretë jemi gati të shpërthejmë, pra të japim atë që ta çojmë vendin drejt progresit, po duket se prap ka një të keqe tjetër nga e cila si po luhet me këtë narrativen që jepet publikut. Do imshoj qeveria dhe majoranca më shumë ides të një progresi që më në fund do mbri, apo do mbetemi tek shpëtimi nga e keqja, me zotësi shumë të madhe natyrisht. Atëre, mu duhet përsëris veten, Edvin, nëse ne do të shpëtojmë nga e keqja, unë besoj që në këtë vend do të fillojë të funksionojë drejtësia. Pra e kam thënë një herë, jo thjesht në studion tuaj, që ne kaluam tërmetin pandemin dhe tani do kalojmë dhe këtë krizë të madhe dhe kjo po na pengon, apo do shkohet në këtë zhvillimin e premtuar në porte, aeroporte, trena dhe... Atëherë, zhvillimi i premtuar, besoj që është i mirë pritur, por nga ana tjetër, nga pikpamja politike, flas sepse unë nuk kam gjendje të parashikoj se si do të jetë rezultati i qeverisë Rama 3. Në fundit jemi vetëm në muajin e parë të qeverisë së re dhe në fundit për të dhënë një notë ose për të bërë vlerësimin përfundimtar të punës së kësaj qeverie, duhet pritur të paktën të kalojë viti i parë dhe patjetër edhe 4 vitet e qeverisë për të dhënë një notë përfundimtare. Por nga ana tjetër besoj që nuk mund të ketë alibi nga pikpamja politike, pra nuk mund të ketë alibi për dështimet ose për mos realizimet e rezultateve të qeverisjes. Nëse Edi Rama dhe Partia Socialiste e nxorri si alibi, po themi bashkëqeverisjen me Lëvizjen Socialiste për Integrim, si një nga faktorët që paska penguar pra zhvillimin e Shqipërisë, ajo nuk mund ta bëjë këtë për qeverisjen 2017-2021, e cila kishte në majorancë absolute në parlament. Madje, siç u verifikua, Partia Socialiste kishte majorancë kushtetuese në parlament, duke qenë se gjitha projektet që ajo donte ti miratonte, i miratoi së bashku me të ashtu quajturën opozit parlamentare. Pra nuk mund të ketë alibi për mos realizimet. Edi Rama ka pasur dhe ka të gjithë pushtetin dhe mundësit për të implementuar ideet, vizionin dhe programin elektoral dhe qeverisës të Partisë Socialiste. E kishte gjatë mandatit të dytë dhe do ta ketë dhe gjatë mandatit të tretë. Pra ne e dim që Edi Rama e rikonfirmoi majorancën e tij me 74 mandate. Pastaj, nëse ndodh një tërmet, nëse ndodh një pandemi, sigurisht alibit mund gjenden pafund, por nga ana tjetër, qeveritë janë detyrë pikërisht për këtë. Pra për të sjellë zhvillim për qytetarët, për banorët e këtij vendi, por nga ana tjetër edhe për të menaxhuar krizat që mund dalin her pas here. Pra sigurisht ne nuk mund të parashikojmë nëse do të ketë, po themi, një tërmet tjetër, sigurisht nuk mund të parashikojmë se sa do të zgjas pandemia, po në fundit qeveritë mandatohen për të marrë vendime të cilat janë në dobi të qytetarëve. Për të qenë sinqert, pavarësisht të pakënaqësisë të, po themi, në dukje, Edi Rama mori 74 mandate, saç mori në vitin 2017. Pra duket që shqiptarët dhe populli i beson kësaj qeverie. Në këtë kuptim mbetet vetëm për të parë se si do të jetë rezultatet, thash të paktën do të kalojë një periudhë të paktën një vjetore ose në fund të mandatit mund të jepet një notë, po themi ose një vlerësim se si është kjo qeverisje. Nga pikpamja thash politike, ideologjike, strategjike, si doni, ose dhe investimeve në infrastrukturë, nuk shoh një ndryshim të madh, po themi, në aspektin e vizionit nga qeveria Rama 3 nga qeveria Rama 2. Pra kemi të bëjmë një lloj qeverie të vazhdimësisë dhe kjo u verifikua edhe në përbërjen e qeverisë Rama 3, e cila u njoftua dhe u miratua në parlament, ministrat kryesor, në fundit nuk lëvizën, vazhduan të qëndrojnë në detyrë. Pra në një farë mënyrë kishin besimin e jo thjesht të kryeministrit, i cili i rimandatoi për një mandat tjetër në drejtim të dikastereve të rëndësishme, por patjetër edhe të shqiptarëve. Dhe këtu dua të risjell në vëmendjen tuaj në epilog të pyetjes suaj një sentencë, po themi ose një mendim të ambasadores Juri Kim, e cila ka deklaruar që veprimet e publikut, veprimet e qytetarëve në tërësi duhet i përgjigjen fjalëve dhe retorikës së tyre. Pra
nuk shkon dhe nuk është normale që në një aspekt të ankohesh, po themi të kërkosh ndryshimin dhe të votosh, ose të mos ta nxjisësh pra ndryshimin me votë. Kështu që në këtë aspekt unë shoh që qytetarët, shqiptarët në tërësi janë shumë të kënaqur nga qeveria Rama, por për sa kohë nuk kemi asnjë bjerrje. Kemi 74 mandate, 2017-2021, dhe kemi përsëri 74 mandate të konfirmuara, atëherë unë do të them që qeveria Rama ka besimin e plot të shqiptarëve, pavarësisht, po themi, kritikave, ankesave për rritje të çmimeve ose ankesave ndryshme në rrjetet sociale që ne i shohim. Unë besoj që kjo qeveri ka besimin e popullit. Pra do ishte paradoks për mua të them që lëkundja, domethënë që besimi i kësaj qeverie tek populli është lëkundur. Për sa kohë zgjedhet janë ato që flasin. Pra nuk mund të flitet as me protesta, as me statuse në Facebook. Për sa kohë kjo qeveri ka marrë të njëjtin numër mandate sa ka marrë në mandatin e dytë, atëherë unë besoj që qeveria Rama ka besimin e plot të shqiptarëve. Ilmorati, faleminderit. Faleminderit, nësi. Dalim tani për pak publicitet. Vion Sport News me NG Bibën që kënë këndshë.